Fëmijët pa prind dhe me nevoja të veçanta keq trajtohen nga familjet që i kanë marrë nën përkujdesje. Kështu akuzon iniciativa qytetare 12 pa 5 dhe ankohet kundër Ministrisë së Punës dhe Politikës Sociale. Nga kjo iniciativë, thonë se kanë marrë raporte nga të punësuarit social, se fëmijët nuk jetojnë në kushte të përshtatshme në shtëpit ku janë të vendosur. Nga kjo nismë kërkohet që të formohet një komision i pavarur i ekspertëve për të bërë një rivlerësim të gjendjes psikofizike të fëmijëve pa prind dhe të pyetën vetë fëmijët për kushtet. Proceset në deinstitucionalizacija, në deset të bezuritili, e zapoqme... Procesi i deinstitucionalizimit të fëmijëve pa prind ka filluar, por ka nisë në mënyrë jo adekuate në kushte jo të përshtatshme. Fëmijët janë hedhur në familje që kanë certifikata Pride, por edhe këto certifikata e nuk janë adekuate. Familjet e bëjnë atë që nuk u lejohet sipas certifikatave, gjëra që nuk guxojnë t'i bëjnë fëmijët, si dhunë fizike, tortur psikike, fëmijët shkojnë për ara dhe i fyejnë. Por nga Ministria e Punës dhe Politikës Sociale i hedhin poshtë këto pretendime se fëmijët pa prind dhe ato me nevoja të veçanta nuk jetojnë siç duhet. Nga atje thonë se ekzistojnë standarde dhe sistem për zgjedhje të familjeve për përkujdesje, si dhe trajnime për të njëjtat. Ministria Punës dhe Politikës Sociale në mënyrë të ashpër i hedh poshtë të pavërteta që i përhap shoqata 12 pa 5. Me përgjegjësi të plot, pohojmë se nuk ka informata për keqtrajtim të fëmijëve në shtëpitë e vogla grupore dhe familje që përkujdesen për këta fëmijë. Gjithashtu, Ministria e Punës e Politikës Sociale deri në këtë moment nuk ka marrë asnjë vërejtje me shkrim nga ana e shoqatës civile 12 pa 5, lidhur me kinse keqtrajtimin dhe neglizhencën ndaj fëmijëve. Nuk është i saktë as pohimi se nuk ekzistojnë standarde dhe sistem për zgjedhje të familjeve për përkujdesje, si dhe trajnime për të njëjtat. Strategjia kombëtare e deinstitucionalizimit 2018-2027 nuk kupton që të gjitha qendrat për fëmijë pa prind dhe qendrat për persona me nevoja të veçanta të mbyllen. Kështu që fëmijët kalojnë nën përkujdes të familjeve të caktuara ose jetojnë nëpër shtëpi të veçanta në grupe. Nga iniciativa 12 pa 5 propozojnë futjen e standardeve për kujdesin, strehimin, rehabilitimin dhe integrimin në përputhje me Konventën mbi të drejtat e fëmijëve, Konventën mbi të drejtat e personave me aftësi të kufizuara dhe dokumente të tjera që Republika e Maqedonisë i ka nënshkruar dhe ratifikuar ato.